E që tash jena gati. Bravissimo! Robi plaket ku don vetë bendi me Remën, me Santin. Babuka! Sonte... Ha? Të lehtë mundësisht, një pyetje të lehtë. I po, pi që atje ti po këpuca të jona? Wow. Qa po shkruan qëtu? RB. Me iniciale, a? I kum vesh veç për hatër të burgit. Mi përshtat. Mi përshtat, me kravat, me këpuca, me krejt, se është sponsori jonë më i riu. Mirë mbrama edhe këtë premte në Robi Plaket ku do met në Klan Kosova. Sonte kena një musafire, flakë kena me qitë. Do me thonë me bendin ton edhe me këndimin e saj kena mu knaq. Plus muhabet që kena me bo se s'u kon moti nuk u dal nëpër tel do që habitën. Moti nuk i ndal. Pikpuca vro që ajo? Tani në der pikpuca, çka do mos të bjen naj qëra, mos të bjen se kështu pikgës. O zot. Luxor Hoteli është në kufi, a me qëllim se bona, se si të po thom, është ai ven në dalje të kufirit Kosovë-Maqedoni në Bllacë, sot dini në anën e djathtë, aty nuk flehet, aty luhet, pihet edhe haver. Po de, se i kanë dhomat shumë, shumë, shumë të mira. E, Santion që ko të rina i sen? Plot. Edhe një ki. T'fala Patrisit, t'fala Berlinit. Që ko ki. A që t'jo Patrisit? E, a mujna që të kongë me kënu rrim? Se që më rënë men atë kur pe kqyri Santion, t'fala komunës e t'fala Patrisit. A është një lagje në Tiron, komuna e Parisit. A mujna një me që të kongë me po ma vona? Që e të thomë, bre? S'po theke jo kjo kur. E, Tuborgu, birë ma kvalitet në rajon nuk ka, për çdo fest pik. Ku ka pik? Mos me post, nuk me konë kjo shpras nuk pit. Kështu që, kur festoni, kur dilni, pile kur pini, pini sene kvalitet. Tuborg, thanks. A sishne? Po, bira në thotë, nuk shkon. Nuk shkon. Shkon me qëto loqkat që janë shumë senet mira mogia. Student mixi e tonat të mirat çka ka ditë zoti mi fol, janë qëtu mrena. E këto reklamimi në aeroport të Santion, si gjithmonë, që din, që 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 Për men që ku mësu kështu. Hajde, hajde, veç të një Krejt bizneset e Kosovës, po ashtu edhe ato të diasporës, mundeni me reklamu në aeroportin e Prishtinës në numrin 049 165 444. A dim se? Se lezet është kur të vjen në Prishtinë, në aeroportin e Adem Jasharit, a dhe biznesin tënë më nëshme po aty. E, shyqyr zotit, shumë kena asi biznese në diasporë, veç unë e so një, me ka 300-400 punëtor, shyqyr që i kena. A, une, po du një barcolet me jau tregu që mi ka që një djallë, tha, çfarë dallimi kanë kerret e Anglisë edhe kerret e Gjermanisë? Tha, në kerr të Anglisë e ki grunën, grun nonën e majtë. Kisha adin se volloni është në tjetër. Po. Edhe ja kun këthy këti mesazhin, thash, a ki qenë, tha po. Nonën e ki gjallë, po, thash, ta qi qenë i nonën. Thash, janë mytë mija të kojtë, këja kun ka thu që vetë. Që tha një për Gjakovar? Se sonte kena, sonte rrëshmi gjakovarin, po. Ashtu po të kallzoj. Po i thot gruja burrit, o burr, për dy dit, djali e ka ditlindjen. Qa me bo? Tha burri, tha, s'pi kallzojna hiç, tha. S'pi kallzojna më hiç. Qa po boj, qa pi bojmë mër? Djali, qa pi bojmë djali e ka ditlindjen? Hiç mër s'pi kallzojmë. Djali, pi shkollës tu kthy, çfarë date e beset, në atë në gjëna. Le, valla, ile. Shkon burri te gruja i thot, oj gru, më ka thirrë nesër në zyre për porez, për tatim. S'di çka, s'di çka me vesh, a mi thonë, po, po pare thjesht mu vesh të, ja, qëto s'po me isha me kuptu që ai pas, që pas ka shkrujt. Pa pik, pa presje, pa. A, s'po di çka me vesh, tha, mu vesh mirë, thojnë ka pare. Mu vesh, mu vesh thjesht, thojnë, I thojnë s'ka, i thot gruja këqër, para se mu martu me ty e kum pyt nanën, qa me vesh natën e parë, a me qip, qipk, a me qipk, a, qipk, a, a thjesht, edhe nana më ka thonë, qa do që vesh, ai ka me të qi. Për pak keshtë mos e lexu, do me thonë, çka dush vesh të tatimit nonën ka me ta qi. Po de, ata i kanë dhonë ata ty. Ti veshë qysh dush. Faleminderit për edhe që drejt, po. Që diçka Drenicën më ti si kena, si kena ngusë. Hin Gjakovari në restoran. Ulet edhe pe lyp pronarin. E vet, a ju ma keni pështu, tha fëmin në det, ja? Aty në restoran që është aty te, te plazha, po de, a ti e që ma ke pështu fëmina, ai, po, aty në këshë aty. E kapuçin, ku ja ke lonë? E kum kallzu që të vesë. Ama, po, faleminderit, është i mirë, po. A t'ja përmeni emnin besaj që ma ka qu. A di që ma ka qu, po për. Ho! Burr, a don me të prek, a don me të prek dikun, tha me të tranu krejt. Mos gabo me prek kuletën se atë në unë ta qie. Se që atë të tranon krejt. Po dhe e këshe, ti. 22 vjetë martesa, do me të prek dikun, me të tranu krejt. Kuletën mos e prek se në unë ta qie. Pe thirr njoni shokun telefon, çka je tu bo babush? Tha, Qe tha pi marr njonës erën flok, tha edhe njona o tu m'shkel me shtikëll. Ani babush, tha thirrëm kur të dilsh pi autobusit. Se në autobus kallabllak i merr erë naj flok edhe dikush të shkel. Si fore, kështë të me ka dhe saj që pi marr erë. Allah, përshëndetje, a jeni pronori i kësaj kafës te rrethi? Po, tha, sa e çelni be, tha, lokalin? Tha, i pi dhetëve, tha, po, ti mundesh me ardhë dhe ma herët, ka nonë e gjysë. O, jo, vlo, tha, po du me dalë pi lokalit, e kanë mshel ata. Ka met aty, e kanë dalë krejt stafi, e kanë lonë aty, tash ai tu e thirrë pronorin. Në sa e çelni në dhetë. Tha jo, po nonë e gjysë tha mundesh me ardhë. Tha jo, tha jem tu këqyrë me dalën e. Qëto ishin vicat për sonte e na shkojmë pak me marketing e kthehem me musafirën e sontme. E ftojmë në skenën e Robi Plakët kur do vetë bendi a jeni gati. Ju hitë për zgati. Please welcome, Flaka Kreloni! Bravissimo Bendi, Flaka mirë se erdhe. Mirë se ju gjeta. Rahatohu, ju të Gjakovës rahatoni, unë e Pilipionit, ka ka dole po në gjithë. Ku Flaka. Na ke harru, a më ke harru. E, jo, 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 jo. Si kom, nuk ju harroj kollaj. Por zotin. Ju vizitova. Mirë se ke ardhë, mirë se ke gjetë kohë, do më thonë faleminderit që ke gjetë kohë me ardhë te na. Faleminderit Na kena shumë. pas moti me të ftu, po ti nëpër New York, a nëpër sene, na jena taku edhe në Amerikë, po që erdh koha me ardhë, edhe kena mu knaq edhe muhabet, edhe kemi na knu sonte diçka që më pëlqen. Patjetër, me knaqësinë më të madhe. Super. Qysh pe nin veten? Faleminderit shumë, shumë mirë. Shumë, shumë mirë, jeni të mrekullueshëm. Robert, përgëzime për emisionin. Ti je fantazi, gjithmonë ke qenë fantazi. Faleminderit. Urime edhe për Gjakovaren. Edhe e ka hijeshu sot në të krashti mujna mes pa të juve. Gjakovare. Ka qef, shumë. Amanet, mama ma kalon. Bindi, normalisht. është i mrekullueshëm. Emision fenomenal. Thank you, kolegt, edhe krejt, do me thonë, e lavdojnë bendi, po sidomos kolegt atin e lakmojnë për kësi bendi, edhe dyqysh vinë me papritu atin, vinë me, kur e din që dalin kongë të mirë edhe i përcjellin mirë. Është Bile, profesionalizëm. bile mentori ky me violinit që është i Shkupit, ky i përcjell këngëtarët edhe deri te keri kështu atin. Po, a? Përveç që i përcjell violinit, që deri te keri atë po. E ta shumë martu, atin pak Ka ndru. Ka ndru ndru senet, senet, ka ndru. Lok, shka ka tre? Jo, s'do më mlonë sonte me folje gjë. Ha? A qona? Mos po të më nga Fona nëjsa. pak ma shumë qështu. ne. Fola komune, se të fola Patricit. Po ma ka, s'di, a I rrugë, vetëm kryme. a e kum ngu A je rrugës. Shumë mirë që tash jam. A po ti je kështu, po ani. Po. Ej, këtu o mirë jam. chill, këtu muhabet, do me thonë se s'kam po njerëz të moti edhe nas t'kemi po jetu nejt në New York, apo? Po. Kam që 5 vjetë që jam të jetu në New York, edhe jam shumë e lumtun. Nice, Shumë e lumtun. bravo, se ka plot që ka shku dhe pak pizorit e pak pjashtë në këne, ti Loka ka shku për qef. për qef ka shku, a i ke bo letrat? Po i kom po letra. Po, a? Nice. Unë e veta parë, Po sa i dhe, ke marrë letra. po dhe se ta njëtë kena hek me si sene, po. E kom Edhe bo letra. Santiona i ka bo nese, gjanari pi mungon edhe një shtatë që i thash, hajde se ta blina, po benzinit ko. Një gjoker ta jopi unë edhe merr green cardën. Një zhën, Dul, a. kry. Këra, në emision met kjo. Fërni Po, pak po, masini po, Gjakovës, pak. pra fërni. Po, për ndryshe shumë interesant, unë e Flakën nuk e kom taku kurr. Hera parë që jem të taku, edhe pse është e Gjakovës, edhe shumë knaqësi me taku. Faleminderit, Unë e të gjithashtu përcjellë edhe mati. Kam në shuhe gjithë që kanë zbukuru, me të kanë zbu Faleminderit. drejt. Mashallah. Po. Faleminderit. Flak, apo na tregon që është ndryshimi i piktuit atje, e dim që është shumë i madh, po si këngëtare, A, pi Kosovës në Amerikë, kontinent tjetër, okej. a, nuk është që, do me thonë, unë e kom nis karrierën në Kosovë, Shqipëri, normalisht, prej etheve, edhe festivale gjithmonë atje kanë qenë uh, perspektiva ma e madhe për krejt këngëtarët edhe artistat. Mirë po i harxhova edhe unë krejt kartat, kështu që e mora xhokerin, shkova në New York, se perspektiva është shumë ma e madhe. Edhe uh, vështirësi tona për para për me marrë viza dhe me shku në koncerte jashtë, ka qenë normal ma e vështirë, sidomos në kohën teme, edhe kisha dëshirë me pas një dokument amerikan që në të ardhmen me uh, u thu e lirë. Edhe perspektiva e muzikës që e bëj unë është shumë ma e madhe atje, do me thonë pop ma shumë, edhe uh, do me thonë ku kom dasht më zhvillu unë ma shumë është Definitivisht. po. definitivisht Londër, Amerikë, qëto dy Londër, vende Amerikë, atin po. Po që edhe me, me muzikën e me muzikën shqip mirem shumë po ashtu. Mëre, po, po, se të kum Normal. po e po të shohe atin, se edhe na ka ronë do neja me kun bashkë. New York është i gjallë si Prishtina, do me thonë, ka lokale çdo natë që ka muzikë. Neja, si Prishtina bre, që shi kena na këto preview e aneksat e këto, çdo natë, rruga B, për shembull, në New York. Në vendet shtetet tjera, s'kan muzika Nuk veç ka për festë shumë. flamurit. A ka ndryshu stili i muzikës tash atje? Po, normal se uh, ka shqiptar shumë edhe kërkojnë këngë shumë shqipe, edhe normal që kur jeton shumë vjet atje të merr malli edhe për vendin tonë, për këngët e tuja, na kena një muzikë të mrekullueshme, traditën e kemi të mrekullueshme, edhe nuk kom shku atje për me harru, po për me e zhvillu edhe ma shumë. Nice. Kështu që... Sot të kemë na kru diçka shqip, pra, popullore në sena. Po, po, popullore. Po! Diçka ndryshe. Po, po. Nice. E a je tu marrë me naj sen, kështu, për shembull me kongë, me projekte, me videoklipe, sene, se sa e kon atje? Atje nuk është që jam marrë shumë me projekte, se kom pas qef me e kriju një bazë timen, uh, sa i përket jetesës, normalisht që është shumë e vështirë në momentin që shkon vete. Edhe tash që jam stabilizu, është next step me u marrë me projektet mia personale, për që ato edhe kom ardhë këtu, edhe jam të këqyrë me punu me disa producenta për disa projektet mia. Nice. Edhe të shofim. Atje ke shku vetë, apo? Po. Mama, motra, to, çka po bojnë? Çka po bojnë mëra, po vinë heq? Në Gjakovë. Në Gjakovë në Prishtinë. Vinë edhe atje, po po shumë shpesh vinë. Mami si do mos vjen. Mamin e ke pasë Po, mamin e kom pasë me vete. Mami sa herë që është në New York e marr me veti, se normalisht i pëlqen muzika dhe ka qef me m'jap support maksimal. Nice. Edhe vjen shumë shpesh edhe në atje, herën e fundit ka qenë edhe Qeqa. E majta me vete një kohë gjatë, tash u kthy, po jam tu mundu m'ja mush mendën me nejt atje komplet, po. po. A të ka ndryshu si person Amerika? Më ka bo shumë ma të fort. Ma të fort. Po, po. Definitivisht, është si me kry një ushtri. Nuk ka i letë, vallojnë bën të fort, bash ashtu. është si me shku me kry një ushtri, definitivisht. është vjet tjetër, është energji tjetër, është komplet tjetër botë. Do me thonë, krejt gjana që mendon që mundesh me pas një kufi të jetu në Kosovë dhe në Shqipëri, unë e du venin tam, pa tjetër që po, po si karakter, si person, të forcon edhe ma shumë Amerika, se ballafaqohesh me shumë vështirësi. Edhe sheh që njeri definitivisht nuk ka limit. S'ka, ma i fort se guri. Atje s'ka ku kërkush për ty, as ty s'ki ku për kërkën një që atin edhe mos pret që të nimon dikush atje, apo kupton se s'është këtu, këtu në Kosovë të qysh, pa dal dikush që ta kry një punë, nëse nejse atje, po atje, shansa s'ka. Po shqiptarët ndihmojnë atje eh, shumë. Po, shqiptarët. Komuniteti jonë është në momentin që e kuptojnë që ka dikush normalisht që të hapin dyert të ndihmojnë. Pa tjetër, po po, normalisht. Kolege, këtë në përneja, në stop kemi shqiptarë, më thonë, këtë viseve, gjithë ka, Malit Zi, Maqedonisë, New York i ka krejt. Çka të mungon mas shumë të prej Kosovës? Prej Kosovës, normalisht që familja, shoqnia, rrethi im, mungon, mungon gjithçka. Sepse ushqimi, kësi sene, vëlloj, kejti i ki, në Bronx, sharaveshin me qebapa, me pleskavica, me gulasha. Po, prapë që bojnë në Gjakovë. Jo, prapë që bojnë këto normalisht që është. Në Gjakovë. Në Gjakovë. Ka në keni dikën në Gjakovë, dikën që është i mirë? Plot, valla. Jo, që si na që e kena këtu tash. Torën edhe i Gjakovës. është energjia ndryshe këtu, kanë kohë njoni për tjetrin, me u pa me njoni tjetrin. Atje nuk ka kohë kërkush, do me thonë për ty, sepse jeta është shumë e shpejt, është shumë dinamike. Mirë po që nuk e ndroj jetën e New Yorkut, se jo, mu pëlqen dinamizmi. Unë e kum pas problem shumë kur jam kthy, do me thonë andra shisha që po ma, po ma morin pasaportën. Unë e hala shumë. Që gjumit e qesha e kjo, o shishe po. E pasna. Unë e kam hala atë problem. E hapi portofolin disa herë edhe këqyra kom green cardën mrena. Qa ashtu? Nja 10 herë mrena ditës e kom atë sikletin. Po. Valloj sot let mi marrë letrat që shi kanë marrë këta për shembull. A din se na jena shku me program të refugjatëve, do me thonë, të shpia rëshën, vishën, hu, hajde lo, merë një letrat. E, ka njerëz që kanë marrë me, me, me vështirësi, a din edhe një me, do të mi rujtë si sytë e ballit. Çfarë është të zi e kiti Santion? Gjakovës, a? Gjakovë, na më pasaportë, a nuk ka. Dy i kom une, një të Kosovës, një të Gjakovës. Unë, zajm, zajm, unë e kam certifikatën e kam. Kë ka red card, kartën e kuqe Gjakovës. A shkojna be me një kongë diçka, për shembull naj balad, çka kishim mujt me kënu diçka të mirë, që pjallojna shiquesve, pjallojmë kështu si surprizë, po shkojmë me flakën edhe me bendin, robi plakët këtë në vetë, me një balad nga ne. vetmuar, zemra e shkret, një lajm po e pret. O, pa ty nuk jetoj dot, as vetë s'e di sa kam në lot, as vetë s'e di pse jam këtu. Ditë e deshti me një pikë shpresë, nga ty një lajm po e pres, para se të vdes. Ndoshta nëse nuk jam gjallë, ndoshta që jam në mi marrë, ndoshta dhe ti kërkon me marrë. E në në këfti më dhe sot, do të tregoj që në atë botë, sa kam derdhur lot. Ah, sa kam derdhur lot. Ndoshta më kënon qyqja mbi varr, a? Qa është kjo kësha? Ndoshta qyqja Qyqja mbi varr. Çfarë teksti, po dhe po. E, flok. E dragu. E dragu. Je plagu s'ke tregu, po. Bravo, mirë dul. Veç, mandej kena me knu diçka ritmike, me na zgjedh diçka kështu pak ma me këcy, po. Se me të kallzu drejt, unë u njersita kësha, dhe më mërzita. Se ai, shoku jem në shkollë. Pse bre po fol, non stop, i bërtit ke ja pat morin natin një arsimtare, një shokut të bankës. Tha pse po fol, anë kënini, me ai s'pat fol që tërë, tha. Pse se tha unë nuk flata, nuk flata. Se unë ke... Pse po flet? Ajo, tha pse po flet? A din, mu me gramatik, tha unë mësu se nuk flata. Shumë i mirë, Shumë i mirë. E kanë ra. Pucat, pucat. Pucat. Se dush me vesh që si, prej Mr. Dropper. Pa, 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 pa. Në Lucern e keni. Po, ky i bën kështu. Personalizu në i ka. Ky i bën, me kam i bën. Ej, Fredrik gay. Sa marrë me fol diçka. Të ka kopri farë energji e madhës diçka ki veç. Kur feston me Tuborg, Garant. je happy. Vazhdo ti mos më prit mu. Po ti s'po më len me fol. Apo na tregon një ditë Qa ko të rrem, që gjë e mirë. Po dhe... Të myta. Ti mos sa në kone të lo, po që ta që janë kone që shtë po. Hajde se së një që shke? Po ves njërin që a bën një ditë atje në Amerikë për na kallzu, që shë kalon ditën. Si po më intereson? Po, shumë, po. Si po në Amerikë kura? Go. Go, pra. Nuk e qenë asnjëherë. Atë se kemi ardhë ashtë. Një ditë normale, e jashtëzakonshme. Një ditë normale e jashtëzakonshme në New York. Normalisht fillon me një kafe të mëngjezit. Unë vendi ku jetoj në Astoria. Astoria. Po. Queens Astoria. Queens Astoria, po. Kemi parqet afër, kemi shumë restorane, shumë lokale. Shumë. është jashtëzakonisht shumë, shumë bukur. Edhe normalisht mblidhemi me kolegt, pim kafe, dalim, shëtisim, shëtisim në Manhattan. Ka shumë show edhe për shembull aktivitetet ndryshme që mundesh me shku gjatë javës, thjesht Po ja që atje me shiju, po. Normalisht që kam qef edhe me lujt tenis, më pëlqen, po. Shkoj lujt tenis. Qëtash është in padel. Shumë është padel, po. Gjdo Po, po se kom provu padel, ano, vetëm tenis. është ma lehtë se tenisi, vish... Normal gjatë verës aktivitetet muzikore nuk dalen asnjëherë, sepse të njëjtën kohë jam me një band që është band amerikan që bojmë dasma të fundjavave, të shtune, djelet, premte. Edhe normalisht provat nuk mungojnë, sepse ka kërkesa të jashtëzakonshme atje. Kërkesa për shembull nëse një çift martohet i ka një 5 ose 10 këngë të cilat i kërkojnë për me i këndu, edhe repertori amerikan është shumë i madh edhe dush me u pregadit me bendin. Do me thonë, gjana të përgjithshme që e mbushin një jetë të flokës. Është bukur përgjithësi. Po vresh që je happy. Po. E, shtetet tjera në Amerikë je konë të ka ra me udhëtu me edhe me shëtit edhe me knu, me cilin shtet kishe mujt me ndru New Yorkën? E kom mendu Miami, Florida, po prap se prap New Yorku është. Ama Miami, vllazën nuk ka mos i përpara, që është e ka nga Gjermania, vllazën mos i përpara, po dhe thojnë, mas pandemisë ka ndryshu, ka nërë shumë kësi. E ka vibe-in e vetë, edhe mu pëlqen vera shumë, ajo është, du me thonë, avantazhi nëse kisha jetu në Miami, Florida, për shkak të kohës, sepse New Yorku e normalisht i ka katër stinë edhe mu ftoft nuk më pëlqen shumë. Si na, po si që she kemi në Kosovë. E ka New Yorku edhe dimnin e ka trend shumë. Shumë e ka të ftoft, sidomos herën e fundit ka qenë shumë. Që tash mos të me sane, po një 2-3 dhe që më kum në meta deri atje. Dy muj e gjysë ka qenë vetëm borë, kështu që vetëm ajo kishte me qenë po, mundësia që unë e kisha ndru. Po perspektiva është komplet ndryshe, do me thonë New York. Sidomos me muzikën, me komunitetin po. shqiptar, në New York është zemra e asaj që ka bojmë na. Se për këta që kanë restaurant business, shumë kanë bo move në Texas. Kanë po. shku shumë se të lodhë New Yorku. A për neve, për muzikë si me Prishtinën me lanë, me shku me jetu në Gjakovë. Gjakovë s'ka neja si Prishtinë, po dhe, këtë po vinë këtu. Shko mërë Gjakova? Shka s'ka, të në të mirat, veç një me, Prishtina o New Yorku i Kosovës. Në t'ju vjeni nati, bendet, do të që sjellë këtu, e të po, shka, s'kam qa me po, këtë. Babuka pi Pejës, Besimi Arsimi pi Gjilanit, Mentori pi Shkupit, krejt që të vinë Prishtinë. Artoni me tabelat Shqipnis, sot e lajmërene. A unë edhe të Amerikës, edhe ma zi. Nese, më s'dalim pi temës. Flok, a na kallzon sfidën ma të madhe që e ki pas atje në Amerikë, kur je shku? Sfida ma e madhe s'diskutohet, kur lëviza në 2020-ën midis pandemisë. Prej fillimit, mas edhe në atje krejt. Prej, jo zeros, po minus zero. Momentin që jo në hopë. Si ai që ka thonë në semafor një fmi. O, o, që veja, po më jep në 50 cent, tha se në zero jam. Ai një fara si ku me ditë kerën e mirë e kish pas, pa i ku me ditë që ka bo borxhe se na në kazino, a në për fajda, në për ku me ditë që ka tha, o, tha e që më qove, tha me mujt me dalë në zero. Tha i ku me ditë sa ka borxhe, dhe po. E keq në kohën më të keqe pas ke shku. Po. Po që normal, dëshira shumë e madhe, vetë besimi për me bo diçka për jetën, nuk të ndalë asnjëherë. Ka qenë shumë e vështirë. Mirë po fati që kom taku dhe njerëz shumë të mirë shqiptar andej, edhe me kalimin e kohës e mora vetën edhe krijova rrethin tim, bendin amerikan që e tregova, kam tash që 3 vjetë që punoj me ta, kom pas një audition para se më fute bendi, si që shtu të është atje me audition, nuk thojnë, a di ti me kënua, hajde mere mikrofonin. Jo, normal. Edhe fitova pozitën e punës, tash që 3 vjetë e gjysë punoj me ta. Me ta. Po, edhe me muzikën, me nejat shqiptarëve. Po që ka qenë shumë e vështirë, se vetme është normal shumë e vështirë. Po që jam e lumtur që e kom kalu qatë sfidë t'jetës. Ku e sheh vetën mas 5 vitesh, Flaka, në Amerikë, apo prap ofër publikut shqiptar këtu në Kosovë, apo në Amerikë? 5 vjetë, që më Prap e shoh vetën edhe këtu edhe atje. Nuk më e mendo. Në lëvizje. Në lëvizje. Kthehet, se besoj që kthehet. Ju marrë juve atje, po. Problem është. Problem se nuk e lëshon të Kosovën, a? Nuk e lëshoni. Për momentin, dhe keni për momentin. Për moment. Sho zotin. Po, nuk, e, nuk i dihet jetës, ndoshta unë shpresoj shumë që kam mu bo dhe ma mirë, këto mirë, po për momentin nuk e lëshoj. Po. Nuk e lëshoj Amerikën. E, e shoh të ardhmen atje. Para se me shku dhe me një kongë kështu, hajde ato, se kësa i shkën me emën, flak, i ki do pytje me flak. Na pëthojna me spes, a din se pishe pnis, po... S'me ngucë, jo, s'du me ngucë shumë. Sonë të pendrojnë pak, ha? S'du me ngucë shumë. S'ki për shka me ngucë flakën. Qashtu, sot e ma shumë kena ardhë me bu muzikë. Me knu. Po, dhe më tha, një që ka një intervista s'po bojmë shumë, tha, adin unë Po, me një knu, do e tha. bon mirë, A një kur më ka që listën 12 kongë, thash, plak. Veç dy. Babu, babu ka dhe në tri kongë, unë në 1% ma shumë s'po mundet, sa adin edhe i ka bo të vjetë. E, e. Mos ma nguc ballen, me balle kemi punu 10 vjetë rresht. Po që pa në guzë një mërë kjo Alon Zvicër është. Pej stage-it ka notu, ka olqini, i ka kop skijat në Brezovicë, hëp këtu. Qysh ja del nuk e di. Ki kujdes, seriozisht në Ja, ja. Për atë dajve të mitë Gjakovës, Ata ka thy në herë zemrën dikush qatë shumë, sa që nuk e harrën. A të ka thy zemrën në kush. Kur të thehet zemra, hapet edhe ma shumë për me dash tjetrin, kështu që... Ah, va, va. Po që Çfarë kjo teksti për shumë e këngë. mirë. Veç ma ke thy, do me thonë, atin kjo i bjen veç ma Sa ke ma thy. shumë. Okej. Ty Cila sa është- kjo, Të ka thy dikush? Në rajt. Kjo është më diçka më e lashme. Cila është gënjeshtra ma e madhe që ke thonë për me pështu prej naj situatës? Po njeri që s'ka rajt që. Jo, jo. Unë im ka ves cila, nuk e veta ke rajt. Jo si rema, më ka dej Ka gjisha shumë që në vi. Rena ka dojë prej gjenetit. Ue, Nuk po më kujtohet për momentin. Të thonë se qatë shumë rajt. Qatë shumë kom bo rena të bardha. Kom dalë prej situatave, nuk po më kujtohet për momentin. Ku vi qa, po ma kesh me se. Mu lajmëru në telefon, mi thonë, pasha zotin, si jam Jo, Prishtina. prezentu një herë si qeqa me tonë drejtën. Ah, që, që. Se Se në ke qojmë përtu me, shumë, ke përtu me fol, a? edhe e kemi kry, më thonë, kemi pështu prej situatës. A, E lehtë, po dhe bon mirë, më nxjerr për situatës. Shumë mirë. A unë njerë pa të rrejt që në vallojnë Tiranë jam se s'kish pas problem. të po, Semafor, njeri. pasha zotin që thonë. Ej, sa që aty kur më ka po i ka ronë men, tha, po vjen bre që t'jovë, tha, din qështu, qështu, qështu. Kisha ardhë, po. Thash në Tiranë jam dej dilën sot ku mëri. A po, a, kthej kry djathtas. A gore më Është po bona. kurt, kum po, thash në pjatë i semaforit tjetër. A që atje mropa s'ka mo, se në Prishtinë, të semaforit tjetër. Nese. Aja ki kontrollu në herë telefonin partnerit. As një herë. E jo, drejt me tregu. Nuk më pëlqen me të thonë drejtën. A ke prek dikun ku e tranon krejt në kulem. Valloj, që kjo mja kontrollu telefonat Nuk njëri më tjetër pëlqen, shumë e kam sa një kesh. Shumë, e kam me të vërtetë e urej si gjest. As nuk kam qef ma prek telefonin, as nuk kam qef ma e prek. Jo, ma mirë Jo- është mos me i se gjithë gjend diçka. Jo, bre, jo ndo Ma mirë se sene- prishësh, më njerë. Po, a? Për një më? Se shka ke gjithë ti? Që, shka s'kum gjithë, se me pas gjithë veç O, diçka. telefoni jam u kom pa shet. Me dhonë me najsha se, po që dita, Për një më? tash më si keni ndru. Kush e ka Një thonë ma jo telefonin? ti u konë. Kush e ka thonë telefonin? Qu pajtoj? Qu pajtoni? Pajtohi, a po një? Qu pajtohi? Qohi, qohi. Qohi. Pajtohi. Pajtohi, qohi, po. Keshën me qëta, qohi. Qohi, pajtohi. Jena për Amerikës, tak telefonin mentorit. Mentori, që ato që konë jemi, tak Patricit, që shtu ndromna. Që ato, Po që, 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 ku? që remës nuk ja kena fona njësisht ndodhe kjo. Plok, a je single, a je në lidhje? Kështu në A, telefonike. complicated. Lidhe telefonike pelojmë. Për një me? Okej. Po dhe me lidhje Çika. telefonike për një me. Shumë private. Që Jam ka- shumë që private ka- për ato, s'kom qef. Që ka është lidhje që e 50, ta shumë të folë për ta. A, është një me. Se e në pyetje private. Nëse vetë qikën që është lidhe që 5 vjetë. Që atë më po. No, se Hajtë edhe një pyetje. Djali tjetër. klas 3, ti këto dhe e në lidhje këtë ashtu e thënë. Hajtë që edhe një pyetje. Cili o mesazhi më i çuditshëm që ki marrë në herë prej iPhone-sit? Në iPhone-sit, Po. ma i çuditshëm. Ka shumë çuditshëm. Krejt. E di, më përmend. Po, thonë, po. Ka shumë çuditshëm. Ma i çuditshme i nesë, nuk ka rajt naj send, po që më ka thonë këtë e mirë vesh një pllon për mi tokë koka. Ajo, u konë. Nuk ka që ka rajt naj send, se Jo me shkurt. Po që. Çdo dit, çdo dit, sidomos diaspora që më shohin, po i madhi. Apo të në tyja? Njëjtë sa me ka me dhone. Unë qëtu kur hi, hi me Santin, Santi jo ma shkurt se une, kamera qesin ma të madhë. A dhe kur po më shohin... Edhe më bojnë gjithë, ku ku po e vogël koko? Kur po më shohin, ku ku po e madhë, qëtë kamera, Roberto të televizor, të s'ka po, bele për ty jëm premi. Qëre barki që të ka bo? Po, sa veti kipës të shto? I ti qina në gojës. Falë, që të s'mo ta shore. Po dhe, një plan pëlqen. Ose ka ndodhë me thonë, sa e bukur si mos më konë ti. Sa e bukur si mos më konë ti. A ki numër që atina që të ka thirrë, bre, që të ka thonë që shtë? Ta thirrëm, Ka këto, sidomos sa ne kanë e përdojnë, është mu, sa e bukur, si mos më konë ti. Ka që desh me Mualife, me mualife, mualife. Janë të mirësarë, ma, nuk e kam problem. Qa ashtu është? Ma e vogël kur jam konë jam mërzit, po tash nuk është që mërzit ma. Perfekt. Na kishim shku edhe me një kongë ritmike, e zgjedh ti vetë me bendin, po qona edhe në piano, edhe kthehemi pastaj me rubrikën Pulat e Robertit nga hepsi, kena me bo një farë aktrimi, ta shofim me kon kena me folë në telefon, kush ko me na thirë ose kon kena me thirë. Kthehemi pas pak! Në ty të më takove, një unaz ti ma dhurove, besën më dhe më dashurove, ku prej meje s'u largove. Një ditë më takove, një unaz ti ma dhurove, besën më dhe më dashurove, ku prej meje s'u largove. Kjo unaz ka shumë kuptim, ke dhuru ti dashuri, do shkoj nanës ti tregoj, zemrën që dashuroj. Kjo unaz ka shumë kuptim, ke dhuru ti dashuri, do shkoj nanës ti tregoj, zemrën që dashuroj. Hey, sa, sa. Hey, hey. Këtë nas ka vesh Deri ditën që do të vdes Gjithë jetën me kalu Aty sa shumë të du Këtë nas ka vesh Deri ditën që do të vdes Gjithë jetën me kalu Aty sa shumë të du Kjo nas ka shumë kuptim Ke dhuru ti dashuri Do të shkoj në unë s'ti tregoj Zemrën që dashuroj Kjo nas ka shumë kuptim Ke dhuru ti dashuri Do të shkoj në unë s'ti tregoj Zemrën që dashuroj Sa! Atmosfere! Një unaz. E, unaza. E kjo Kur doni, kur doni me mo ju ka një unaz? Moj unaza, rreth me Shumë ka kohë që të mo unaza. Shumë. Tash është rubrika e Hepsit. Thank you që je me neve Hepsi. Kanë kalu disa javë nga hapja e Hepsit në Gjakovën e Kuqe. Po, në Gjakova Park. Edhe hajpi s'po nalet. Hajpi. Ha? Që është e konga diçka me hype diçka. Një e resh tash u dalë. Pa do s'u dalë. Alo, çfarë del? Hapja ka qenë crazy, do me thonë me live band dhe me këngëtare, me sene show, po ato që e bën Hepsin. Të veçantë janë shijet edhe edhe pikat që i qelin çdo javë s'di ku pi gjojnë qato pika. Jo kësi pikat syve që i lypet i parës për sy, po. E, nëse s'keni provu, ende, tash është momenti me i kuptu vetë pse po flitet kaq shumë. Merresh në snin, familjarët, krejt shkoni në Heps, sidomos ju dyja që jeni prej Gjakovës, në Gjakova Park. Ë, a po shkojmë me, me ty mas pari, Santiona, apo do none me bo i pari? Qysh dush? Se kush e bën i pari? Jo, jo, Bajraktari. Bajraktari, po dhe. A bërë me me kështë, kështë si në start kamermane. Po, se i kum premtu Flakës që nuk foli shumë, se pasha zotin, kush është i pari? Hajde, Ha, që ty pra. hajde, kush ka me më thirrë? Veç pak. Lexoma. Tu e lexu si ta san ti pyet Robertin. Në telefon thirr personi i fundit që ke dalë me të në date, edhe të thot ti për shumë ki pëlqy, ju kom tregu edhe në shpi për ty. Nona jeme tash po lyp me të pa, a mundesh me ardhë? Me ty pas na donë, Jam. se nona jo. Tash, nona vetë, Do me të pa, Me të pa. a mundesh me ardhë? Qysh ja bën? Alo. Ej, ku je more? Jo, prita më s'po thirrë vëllojnë që të ditë. Edhe u hargjova mër, në darkë. Jo, jo, më në xhirimet e emisionit. Që këne kena dhe zatë, që më në televizore, e këshe, kush është? He? Po Flaka, pro. S'tash e dheza. Fol zemër se pak për guet. Mama. Sa, sa, sa vjeçe? Mama. Jo, jo, shumë, më, më, as me ty s'po bëjka me dalë. Çfarë të po me ajo mu? Ajo ku ka 2 vjetë më re sëne. Jo, zemër. E kam Instagramin, Facebookin, ku, ku po më fret, jem të hongër me kësi, po boll, po, boll, po shkej kanë. O, në Heps, shka të shtesh në gojë të mira e. Po. O, jo, bre, se... Santiona, Santiona, që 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 xheloze, atë ka që jem në emision, Flaka, Santiona. Jo, Edhe na pi Gjakovës jena. po, dhe... Ajo, mama, është mama. Gjakovës kuka. Jo, be, më theke më se ha me këto, se nuk shkon se si vllezit Mëziu, që i patëm në emision. Me, po, me pomesa, se në Zvicër i thënë pomes, po. Me pomes në gjyshin këto, kjo me karamel. Ku ti berki? Që edhe që të për ta kallzoj, pe manina, mami të lirisht një ditë vipi qaj. Kur është ku njoni me blej pomod, krem të ftyrës. Qa bëne të qika e mirë, a më nësh një krem të ftyrës diçka? Tha ja po, tha, po doni për ditën a për natës të krem. Po ku e di ftyra, orë dita, natë, se kja që i nonë, po vesh një atë po. Qështu losh? Momin që të ka go veç 20% ty, pa ja hongër, gue zelo. Hajde, qao. Edhe kështu maj emisionin, mos të bë laperic. Qao. Po do të bëjmë ja u bë qefin qështu. Pak, a? Kush? Ku më knaqe më re, më knaqe më re, po... No, no, mo. Po shë zoti po shkon. Ty ku me të rrizu që tash? Ku bre, po ti se ki tamën? Unë e kam. Hajde. A po don ti me lexu mua, unë e gjë. Jo ti, ti lexo ashtu. Po. Si ngrën telefoni. Në anën tjetër telefonit, të telefonatës, është ishi jot. I cili të kërkon për me u rikthy me to. Ue, prap me to, qa i thu ti? Qa i thu ti? Në anën tjetër të telefonatës është ishi jot. Telefon është të thirrë ishi jot. Jo se a dhe në telefon, të qish me më lirët më. Në atë në anën. Nalja që atë? Nalja më një. A mu po më shtirë me fërë? Që një? Ej, a mu të më shtirë me... Patrës, që ku jam lopë, se po më thirrë telefon, o burë. Që ku më ki? Foli mamun, të kallzoj. O, më shërt ku me ta hungër krejt. A ja blerë një paqit Marlboro? Pes! Ej, a unë të fol me nonë vete me këta në këni? Unë e nali. Po krya. Live. Po, pëlqen. Wallaj po. Me telefon mund është mu keq kuptu. Se janin ata të dridhën e zonit ato, so serioz është po. Në telefon. Ku di unë shka të bua, aty e kënej të jo, jo. mu. A din kisha pas qef me ma fol, a din se njeri, njeri gabon anë e kënej, e, ti të e bu, kush po njësë, që me dusë të lu letra. A din, po, a kështu, i arë për mu. Ajde këtu me të po. Cakëm pakëm. Qa ke një? Qa ke një me rreze? Pa unë shani tezë. A ki? Tri. Një në Itali, a ki? A ki në Itali një? S'ka ke të mara, e? Ik me zë tjetër. E qëtash? A, qëtash, qëtash, e sheti. Në telefon të thirr dikush edhe të fton me qenë këngëtare në dasmën e tij. Thot që familjarët e vet nuk po i besojnë që ti këndon shumë mirë dhe kongë popullore. Ka prej atynve. Ku mër Flaka e ka knu zbavice gjithmonë, anë këni atin. Dikush që u met me ato, po, se në Tirane po ta po një herë anë këni. Ka dole bre, se unë e kum po live të knu një herë, kështë jo, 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 anë këni. Për me i bind ai familjarët. Po kërkon që me ja këndu një refren të naj kongës që mua dëshmu të kundërtën familjarve. A pja plotëson që dëshirë? Bendin e ki që të? A e marim telefonin edhe direkt? Direkt mi thona? Po. Hajde në telefon, po, po, falë ti me të Po. A pja nalje dhe unë si santi? Nalje, nalje, a veç këna. Po thua? Ose e lojmë si për para lidhje drejt për drejt. Qartë moja, po, bravo. Që ku e ki mikrofonin? Lipja tonalitetin këtyve. A më mundësi një D? Një D. Forca një D, dardhës. D dardhës. O moj dukane, moj dukane, puna mare, deshta me thane, hej, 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 puna mare, deshta me të thane. O puna mare, deshta me thane, dulli gjarpër, me na ngrane, hej, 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 dulli gjarpër, me na ngrane. Ko kishi? A e nive? Tift në birë, jesë, pa shko. Keshi thuj ku është. Qodhe njerë telefonin për të ku e ki keshin. A, s'ko ka, s'ko ka ndërprej këta për Amerikës, kur thira, ki po, s'ndërprej, disa herë m'ja bo. Ba pësh, dësh me qu depozitin, kaporën. A ki kësi po thot, që shikojmë në ajo që që Zell? Zell, po. Po, kena zell. Po e ka. Kemi, kemi, kredi kemi. Flaka Kreloni viz heps. Të na të na po Underline. po. Po. 12.000 dolar është kaparja, mani kur t'jena atje jep një veç 200 dolar. Se për rrugë 200 dolar, po. A e nive për me kom? E, të fola familjarëve. Edhe kur vendos për një këngëtare, qa pa të ha në më me thonë për ata çka menojnë. Ti po martosh? Hajt. Ishte knasi, a së që unë falë se që kënë. O, zotën e pëlqej, për me. Haj edhe që ta, ki mu bind, ki mu bind që nuk hatë për friti me këta më për E mirë, e mirë, nuk është e E, keqe s'ko ka e qa. keqe. Jo, Flok. nice. Thank you. Shumë faleminderit. Edhe na knoq, shpresoj jam që edhe knaq. ti ki kalu me neve mirë. Shumë, shumë, shumë. Për bend s'po flasim se ki pas na fok që ke ardhë bashkë qëtë periudhë, se këta pjovës të nuk i kam. Po, I a? ku marrë do rëmon, po të kallëzoj. Ko- Zoni s'jë njet. As ujë s'lipin, as me hongër, as kurgjo në këne. Faleminderit Qështu. shumë, kënaqësia jeme është gjithmonë. Shpresoj që shifemi prapë. Suksese më të tjeshme, jeni të mrekullueshëm. Faleminderit. Do nashta s'kena nguca, a? Jo, jo. Edhe të fola, të fola momës. Faleminderit Se shumë. në siklet është garant son të adin, mos kena nguca në sen. Jo, Po mirë, e orë me mirë. përforcim me motër, e orë, kështu që s'ka që më ndodhë, po. Faleminderit shumë edhe një Robert. Jeni për një me të mrekullueshëm. Ma të mirë të në vend. Robi Blokët ku do në vetë, Flaka, Santiona, Bendi, une, krejt ekipa, Klan Kosova, Diaspor, e sidomos Amerikë, New York, shifemi shumë shpejt, se edhe Flaka është e juja thash. Ne e keni marrë. Natën e mirë, shifemi të premtën tjetër. Bye. Oh, Zëti madh të qofshim fale Në Prekaz lufta u kalle. Oh. Gjoks luani Adem Jashari. Le ta din Londra e Moskova Nuk dorëzohet kurrë Kosova. T'fala Parisit e t'fala Berlinit. Jem ushtar e ispoletimit. T'fala Parisit, t'luma Beogradit. Jem ushtar e Adem Jasharit. Ah, jo maj nana kosovare. E ju djem që fleni në varre. Ah, me na falë për vujtje tuja. Se Kosova është e juja. Le ta din Londra e Moskova nuk dorëzohet.